Ishte muaj prill kur qeveria e bëri të njohur akti normativ që garanton se më shumë se 135.000 punonjës të administratës shtetërore do të përfitonin rritje page. Këshilli i ministrave planifikoi 40 miliard lek për këtë reformë, 11 miliard prej të cilave shpërndahen si paga brenda vitit 2024. Përmes zbatimit të kësaj politike, paga mesatare në sektorin publik synohet të arrijë në 105.000 lek. E tashmë për këtë fillim gushti paguhen për llogaritë muajt korrik mjekët e sistemit shëndetësor parësor dhe arsimtarë të sistemit parauniversitar. Shtesa pagës për të dyja kategoritë varion nga 12.000 lek deri në 14.000 lek në varësi të vjetërsisë së punës. Paga neto e mjekut të familjes ishte 88.000 lek dhe bëhet 100.000 lek. Paga neto për një mësues të shkollës së mesme ishte 63.000 lek dhe bëhet 76.8.000 lek. Paga mesatare në administratë shkon 900 euro, për mjekët, infermierët dhe mësuesit shtohet deri në 28.000 lek në muaj. Deri në fund të vitit, paga bruto e mësuesve do të arrijë 104.000 lek. Për punonjësit arsimit para universitar ishte 75.900 lek në muaj dhe bëhet 104.800 lek në muaj. Paga mesatare e mjekut të përgjithshëm shkon deri në 131.000 lek në muaj. Infermierët dhe punonjësit e tjerë shëndetësor marrin pagë deri në 87.000 lek në muaj. Krahas rritjes së pagave që tashmë është bërë fakti kryer, qeveria ka planifikuar në buxhetin e vitit 2024 të financojë indeksimin e mëtejshëm të pensioneve si dhe shpërndarjen e bonusit të fundvitit për pensionistët ku përfitojnë 717.000 pensionistë. Indeksimi i pensioneve pritet të realizohet në tetor 2024, ndërsa me konsulencën e Bankës Botërore kërkohet një tjetër qasje reformuese me qëllim rritjen e mëtejshme të mbështetjes për pensionistët, si dhe sigurimin e një raporti sa më të drejtë mes nivelit të kontributeve dhe përfitimeve në skemën e pensioneve.